Në Top Albania Radio vijoi ditën e djeshme transmetimi i Big Brother Live nga shtëpia, i cili bëri shoqëri deri në orën 18. Personazhet e komentuar u rivun në rolet e prezantuesve dhe të ftuarve, me plot të papritura dhe emocione. Në këtë episod të fundit, Jonida Liçkolli dhe Elona Duro ishin dy moderatoret prezente në shtëpi, të cilat intervistuan një nga një banorët finalist. E pyetur nga Elona Duro për marrëdhënien e saj me Romeon dhe si lindi simpatia për të, Heidi Baci u përgjigj: "Me thënë të drejtën, ta them trot çfarë, unë për herë të parë kam parë tek studio, që unë pastaj e kuptova që më thanë ishte Romeo, sepse unë kur erdha këtu për letrat, firmat për Big Brother, ishte kjo studio që kishte fotografinë e Romeos, sepse ishin dy njësoj, ishte Romeo dhe i vllai. Dhe thash wow, interesante, por nga që isha shumë në mendime për tek intervista, se çfarë do të them dhe thash okay." Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.